أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك لتهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من الله تجد مشيش من مشروسل فلندريمة تتاكر من فتم الله تفوش بلوت باشا لدتين يا الله تشوفش بتدرور نتين محمد عليه الصلاة والسلام mi familje dhe ti të pastër dhe të ndëruar, mi shokët e ti besnik dhe mi të gjithë ata që ndjekin dhe pasen rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të dashur, në lumë të gjoman e kalume në një hadith të madhë, i cili nga tregon neve gjendjen e robit dhe si i afrohen ati me lalikën në momentet kur dhe të ndahet nga kjo dynja e përkohshme. Vëllezër të dashur, noshta ato janë momente të vështira, por sa Allahu subhanahu wa ta'ala i ka qetësu zemrat e besimtarve. Dhe thot Allahu subhanahu wa ta'ala, ju thëbbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Dhe Allahu fuqiplot në ato momente i forcon besimtarët. Në ato momente Allahu fuqiplot i forcon besimtarët. Tham që kur robi futet në varr, i vin dy melaike, të cilët do ta pyesin për katër gjëra: kë kanë adhuruar, çfarë feje kanë pas dhe kush ka qenë i dërguari i tyre dhe qarë kanë bërë me librin, me Kur'anin familjar. E burobi besimtari përgjigjet këtyne pyetjeve, atëherë ati do t'i hapet një dritare në grahun e djallë, ku do të shikoj vendin e ti në gjennet. Dhe kjo është një qëtësim tjetër për besimtarin, shikon vendin e ti në gjennet dhe aty i afrohet një burë në roba të bardha, në fytyrë të qeshur dhe duke i dhënë një shpresë madhe, derisa i thotë robi: e kush je ti që më afrohesh, sepse pamja jote është përgëzuese, është qetësuese. Dhe çfarë është përgjigja? Thotë: unë jam puna jote e mirë. Do t'i vi puna e mirë robit në një formë të bukur, në një formë të rrezikshme, duke i dhënë atij një qetësi në këtë banesë që e ka të përkohshme. Dhe çfarë thotë robi në këtë momente? Ai e shikon xhenetin, por se nuk ka hyrë te. Imagjinoje vetë tatë kur ti pret të shkosh, qoftë edhe ke shtëpia jote, në shtëpi ke shtëpia re, pret dita ditës kur vi minuti që ti qosh ke shtëpia re. E si është puna kur bëhet fjalë për xhenetin Allahut subhanahu wa ta'ala? Si do të jetë puna robit në ato momente? Thot: Rabbi aqimi as-sa'a, Rabbi aqimi as-sa'a. O Zot, boje kiametin. Kush është ajo që i pengon rob po fut në xhenet? Në ato momente, o thjesht borja kiametit, dalja para Allahut subhanahu wa ta'ala, gjykimi dhe gjithse kushit do të mori rrugën edhe do të shkoj atje për të cilin a i ka punu, në atë dhe për cilin ka punu. E lusim Allah subhanahu wa ta'ala
që të najfali neve gjunahën. Mirë po si është gjendja e robit mos besimtar, Zoti me mëndit vetë në rujtë vlezën të dashëm, sepse mos besimtari në këto momente i ka shumë vështira, sepse me lajket do t'i vinë në një formë jo të knajshme, do t'i vinë me lajket në një formë jo të knajshme, në një formë e cila do t'a friksoj dhe do t'a trembi shumë robit në këto momente. Thotë profeti sallallahu alaihi wasallam, ai i cili e don takimin me Allahun, e don Allahun takimin me te, e ai i cili e urren takimin me Allahun, e urren Allahu subhanahu wa ta'ala takimin me te. E si është kjo punë? Robi i mirë, kur i shikon me lajike, duke e prit me gëzim, edhe duke i dhonë ati sigurin e plot në të momente, atëhere robi besimtare do të takimin me Allahu subhanahu wa ta'ala. Mirë po, a i robë pa besimtar, a i robë i cili nuk e ka ndjek rrugën Allahu subhanahu wa ta'ala, në këto momente, i vinë me dalikët në qerje të keqe, në qerje të egrë, dhe kjo robë, e urren në këto momente takimin me Zotin se e din se çfarë do ta presi, edhe e urren Allahun takimin me te. Thot profeti sallallahu alaihi wasallam në vijim të këtij hadithi të gjatë, thot: "Wa innal 'abda al-kafir idha kana fi inqita'in min ad-dunya wa iqbali min al-akhirah nazala ilayhi min as-sama'i mala'ikatun sudul wujuh." Kur robi mos besimtar është në momente që është duke lënë dynjën edhe duke shku për në ahiret, i zbresin ati i për qielli me lajike me fytyra të zeza, i zbresin me lajike ati me fytyra të zeza, dhe i qëndrojnë ati të ajë sa shikon shikimi deri sa vjen engjëlli i vdekjes të koka dhe i thot: o ti shpirti keq, dil për të këdënimi Allahut subhanahu wa ta'ala. O ti shpirti keq, shpirt më katar, shpirt më hus, dil këdënimi Allahut. Dhe në ato moment e shpirti përhapet në për trup, sa që në disa hadithe e ka cicu profetis sallallahu alaihi wasallam sikur me heqë rodhen për i leshi, ose sikur se transmitohen nga njëri nga sahabët, sikur me pas mrena në trupin e njeriut në i pen në gjema, edhe është duke u tërheqë që i lëndojnë të gjijë trupin dhe me lëndim të mëth Zoti me madhnin e vetë në rrujt. Thotë Allahu subhanahu wa ta'ala: ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق. هذا كنت شوهش نطمومنت ملائكة كريام بريزنس تك ايروبي مزبسنتار edhe i godasin ato nga ftyrat, në trupin e tyre, edhe u thuhet: shijojeni dënimin e zjarrit. Na rujt Zoti vëllezër, duhet më ofër njerëzve ta, janë duhit njerëzit, edhe nuk e njohin Allahun subhanahu wa ta'ala. Duhet me i përkujtu njerëzit vëllezër, sepse vdekja vjen shpejt, edhe është problem nëse robi nuk e ka njohur Allahun subhanahu wa ta'ala. Është problem nëse robi nuk ka rënë herë në shahadet me thonë La ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. Është problem nëse robi nuk e njeh Allahu subhanahu wa ta'ala. Pra vlezën duhet me e përcjell mesazhin, se në momente nuk ka fajde më. S'ka punë aty ndërmjetësimi. Çfarë ti bën robi? Mirë po mos të presi mirësi në qovë sa i nuk e ka njofë në herë Allahun subhanahu wa ta'ala. Dita ditës jam të hit njerëzit, kush e di se sa ka që jam duke hit gjahila, ignorant, lartë rrugës Zotit, lartë rrugës Allahun subhanahu wa ta'ala.
Pra dhe vlezën me thot me i përkujtu njerëzit, me i përkujtu që ta njohin Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe thot Allahu subhanahu wa ta'ala, وَلَوْ تَرَى إِذِ الظَّالِمُونَ فِي غَمَرَاتِ الْمَوْتِ وَالْمَلَائِكَةُ بَاسِطُوا أَيْدِيهِمْ أَخْرِجُوا أَنفُسَكُمْ الْيَوْمَ تُجْزَوْنَ عَذَابَ الْهُونِ. سبحان الله. Dhe kur shikon ata zullum qart, ata që kanë bërë patrici vetes tyne dhe patricia më e madhe që bën robi në këtë dynjë është mos njohja Allahut subhanahu wa ta'ala. Kjo është patricia më e madhe që bën robi vetes tij, kur ai nuk e njeh krijuesin e tij, nuk i përulet, nuk thot i herët alhamdulillah shukur Zotit që na ka dhënë mirësi. Kjo është patricia më e madhe vlezër të dashur. Dhe akoma më shumë kur atributet e mirësisë që i ka robi në jetën e tij ja jep kujt tjetër përveç Allahut subhanahu wa ta'ala, prej robëve ose prej krijesave të tjera. Zoti me madhinë vetë na ruaj vëllezër të dashur. Dhe çfarë do në këtë moment të mos i del shpirti këtij robi pa besimtar, ngjiten në qiell masi e kanë vendosur në një kefik për xhenemi, për zjarrin. Dhe të keq pritet keq, dhe të keq pritet keq, ngrihen në qiell. Mirë po, shpirti i këtij pa besimtari i robit keq nuk vjen erë mirë. Ka zullum brenda, ka pabesim, ngrihet në qiell dhe thonë me lajke, çfarë është ky shpirt i keq? Çfarë është ky shpirt i keq? Edhe i thonë shpirti i filanit, i mirë filanit, kërkojnë të hapen dyrë të qiellit, po s'ka, nuk hapen dyrë të qiellit për te. Thotë Allahu subhanahu wa ta'ala, La tuftahu lahum abwabu s-samai, wa la yadkhuluna al-jannata hatta yalija al-jamalu fi sammi al-khiyatu. Aty në vlezën dashëm nuk u hapën dyrë të qelit. Aty pa besimtarit, aty shmirtit keq nuk i hapën dyrë të qelit. As nuk kanë për të hynë në gjennet, thotë Allahu subhanahu wa ta'ala, deri sa të futet dhe veja të këbrima gjikonës. A ka mundësi dhe veja në fut këbrima gjikonës? Fije në penit edhe me zora fut. Fije në penit me zora fut mbrim gjikonës. E jo më dedeja. Dhe më thonë, s'ka shpresë për ta. Allahu me madhmit vetë në rujt. Pastaj i shkruhet libri i punve në atë librin e punve të këqija, si di, Zotin në rujt vlezën. E pastaj i flakrohet shpirti nga qielli për tokë. U këthy për sëri. Ta shtivin prap me lajket. Janë pyetje që do i përgjigjet çdo kush. Gjithë do pyetëna. Nuk shpoton njeri. S'ka shpotuar pejgamberët për ty për kësaj gjoje. Që janë njerëzit më të lartë tek Allahu subhanahu wa taala. Pra nuk ka shpresë. S'ka mundsi provimi i parë, tak? Para se me dalë llogaria, ky është provimi i parë. Direkt sa del robi nga dynjaja. Dhe çfarë? Bëhen pyetjet. Kush o Zoti jot? Kush o feja jote? Kush o i dërgumi jot? Kush o libri? Në është ta kje shumë rëp. A, e bjek? O leze, nuk është e kollajt me dhonë përgjigje atje. E thamë edhe gjumon e kalume. Nëse robi i vjen dikush me një qerje të egër, trenet. Dhe emrin e ti e haron. Jo më te i përmo, po emrin e ti e haron. Edhe nuk ka përgjet qëtësi, rehati në këto momente, vetëm sa atë që e forcon Allahu subhanahu wa ta'ala. O dhezë, nuk i themi këto gjona në ultrat. Robi duhet këtë fryk në këtë dynjo që me po keq. Duhet këtë fryk robi nga mos besimi. Po,
Në qovë se largosh ka rruga Zotet, a ki fryk. Të një që pak, këto gjona duhet me në nëzik neve me po sa më shumë punë të mira. Këto gjona duhet me në po neve me uafru sa më shumë të ka Allahu fuqiplot. Pse? Sepse duke uafru ke Zotin a forcon Allahu subhanën duhet të anën në të momentet vështira. Edhe besimtari gjenë që cilë dhe zëndashëm. E që cënë Allahu subhanën duhet të anën. I qonë me la i ketë në formën e bukur. Ama i cili ka deliju, a i cili ka shkel, ja, ashtë problem puna. Dhe qëfar thot robi në të momente, nuk e di. Hara, s'ka përgjigje. A i cili nuk e ka ndjek, nuk e afruke Zotin, haron veten e ti në të momente. Dhe i hapet ati i pengjere, i dritare, për të gjallë i gjahenemi. Ska, ndjenjën provim. Kjo është provimi vendimtar. Provimi njeriut vendimtar. Sepse, nda e gjenetin e gjahenemi. Jeta është mundur është lezën ka është pytë këtë dush. Kena hymë me i derë presim dalin ka i derë tjetër. Jeta është mundur. Edhe është provimi vendimtar. Si dhe dalë e robi para Allahot subhana kuhet a ala. Dhe do t'i hapet i derë nga krahu i majtë, ku do të shikoj vendin e ti në zjarin e gjehnemin. Masi t'i hapet kjo pëngjere, atëherë do i vi një person me pamje të keqe, me erë të keqe, me pamje friksuse, të meruse, dhe do i thot, ku shirë ti thot, që vjen erë e keqe, që erë e ketë keqe, nuk përgëzon në të mirë. Thot, unë jam puna jote e keqe. Unë jam puna jote e keqe. Në këto momente robi tremet akoma më shumë. Dhe qëfar? I bën dua Allahun subhanët vë ta'ala që mos të aboj kiametin. Ska me qëfar të dali për Allahun subhanët vë ta'ala në këto momente. Tho profeti sallallahu aleyhi wa sallam, nuk ka njëri për jush vetëm se do të foli tek për tek me Allahun subhanahu wa ta'ala. Do të pohë në faqohesh tek për tek. Çdo kush i për i nesh, shikon majta, shikon djathas, nuk shet vetëm sa atë që ka punu. Shikon majtas, nuk shikon gjo tjetër vetëm sa atë që ka punu. Puna jote do të vi me ty. Robin, kur ndron jet, e ndjek farefisi, pasunia, farefisi, pasunia, dhe puna që ka punu. Pasunia ngjen aty ke shtëpia, nuk shkon me te për mrapa. Farefisi, shkon deri afër vorën, s'futet njeri me robin mrena. Dhe ajo që futet me te dhe që të ndali para Allah, subhanahu wa ta'ala, është vetëm puna e ti, vetëm ajo vepër që ka punu në këtë dynja, në këtë tokë fillore. E kemë përdorim, po punove, do korësh, po punove mirë, atë do korësh, po punove keqë, atë do korësh. Ska, dhe dalë rupi për Allah, subhanahu wa ta'ala, shikon djathas, nuk shikon vetëm sa ati që ka punu. Shikon majtas, nuk shikon vetëm sa ati që ka punu. O vlezër, është një makinë Volkswagen që ka bëllu rrugën atje. Ka bëllu rrugën, ju lutëm shikojni. Në mos me i pëngu njerëz dhe vlezër. Me paj dhe më përshlaqin. Thot profeti sallallahu alaihi wasallam, fattaqun nara walau bishakki tamra, bishakki tamra. Bojni i perde midis jush dhe zjarit gjehenemit, qoftë kjo i gjithë hurme, i cof hurme, hurme arabie. Hurme të vejgjën ato që zakonisht i përdorim për Ramazan. Qoftë me thoni i diqka të vogën, për i rëtë Allahu subhanahu wa ta'ala. Erëtësishme është të t'i vesh vetës të atë një perde me zjarën e gjehenemit.
nuk i dihet vepra që bën robi se sa vlerë ka te Allahu subhanahu wa taala. Nëse mund të jetë vogël, porse sinqeriteti e bën atë shumë të madhe për Allahu subhanahu wa taala. فمن لم يستطع فبكلمة طيبة فمن لم يستطع فبكلمة طيبة رايتي لنكاموتي أسكتور مصنع صدقاء تهر اتشار لتي بي نبروي فتزات نبير دا نبزات دا جهنمي شوفتا دا مي فيال تبوكور فرنده لازم سيكور سفوتا دا داش ميون صلى الله عليه وسلم نكت حديث فوني Limit li hadha dhe akëndu për të dit për gatituni. Pra për ati që të dali robi për Allah subhanahu wa ta'ala duhet në përgatit. Lezën të dashëm, me lejnë Allah subhanahu wa ta'ala të gjumon tjetër dhe të flasin dhe të tërgjim ato shenjat e përfundimit të mirë. E lusim Allah subhanahu wa ta'ala që ta përsosim unë tonë. Elusim Allahum subhanahu wa ta'ala që të na falit dhe të na mëshiroj. Elusim Allahum subhanahu wa ta'ala që shtu bashkë si kurse jemi në bashkoj në gjennetet e larta. Elusim Allahum subhanahu wa ta'ala që të na begatoj neve në dynja dhe në akhirat. Elusim Allahum subhanahu wa ta'ala që të na forcoj neve në këto momentet dhe vështira. Elusim Allahum subhanahu wa ta'ala që të boj rizku tonë halal. Elusim Allahum subhanahu wa ta'ala që ti mbikmoj muslimanat kudo ku janë. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.